Rruga e kandidimit për kryetar të PD-s është mbyllur që në momentin që PD-ja nuk është më ajo që ishte. Ne nuk kemi më realitetin e Partisë Demokratike të vitit 2021. Prej 2 vjetësh Partia Demokratike është ndarë edhe institucionalisht në dy grupe, grupimi i rethemelimit dhe grupimi i pjesës që quhet zyrtare ose vula për shkruaj. Për të thënë atë që është më e dukshme. Pjesa e grupimit rithemelimit për fat keq ka pasur iluzione jo nga unë asnjëherë, por nga njerëz të tjerë atë që ndoshta Berisha do t'ia ulë atyre trashëgimi partin, besoj se e morën përgjigjen. Berisha bëri atë që Asen Veroxha s'e ka bërë. Asen Veroxha nuk i futi në erë fëmijët e vet në politik. Zoti Berisha i u tha gjithë demokratëve që rithemelimi nuk është më projekt politik, por është një gërmall në të cilën do vazhdoj projekt i familjes tij. Kushdo rrimbas ti dhe familjes ti, kushdo zgjedh bëj një politik tjetër.